e shëndetë, shënuanë ukrainasë. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky shkaktoi një stuhitë vërtet reaktimesh në rrjetet sociale, duke sillmë njëherë dhe reagimin zyrtar nga Ministria e Punëve të Jashtme Rusis, të Rusisë, gjiththam për shkak të një bluze. Gjatë fjalimit të tij të mbrumjes, ku pasqyron të dhënat e luftës, Volodymyr Zelensky këtë herë u një bluzë ku kishte të, të shkruar: "Ta bëjmë Rusin sërish të vogël", duke marrë shkaze nga slogani i presidentit Trump me shprehjen "Ta bëjmë Amerikën sërish të madhe". Një veprim ky që solli shumë reagime Gjatë fjalimit, Zelenski po fliste për ndimën e re Amerikane për Ukrajinë nga fondet e ngrira ruse. Në shqytet e bashkurat Amerikës ka ardhë një lajmë i rëndësishëm. Amerika ka vendosur të siguroj 20 miliard dolar. Këto fonde janë siguruar nga fondet e ngrira ruse dhe janë pjesë e vendimit të gështatës për t'i dhënë Ukrajinës 50 miliard dolar me qëllim bështetjen e mbrojtje somë. Kjo ndim du të nga me të vërtet dhe është të rëndësishme që ajo të zbatohet këtë vit Unë jam mirë njënës për shtetët e bashkuar dhe të gjithë grupin në gështat. Shumë shpet ka ardhe dhe reagimi Ministrisë e Jashme Ruse e cila shkruan. E vogërë si qfarë, bërës e së, për andoria Ruse, a e kuptova, si Rusia e Kjevit, për këtë nga duhet edhe Kjevi, e thatë vetë Zoti Gjakatar, ishte reagimi fundit i Maria Zakarovës, zë dënëse e Ministrisë e Jashme Ruse.